Kryetari i Komitetit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian, David McAllister, që udhëheq delegacionin prej 7 eurodeputetëve, tha se qëllimi i Bashkimit Evropian është që të kthejë në tavolinën e bisedimeve Kosovën dhe Serbinë. Theksoi se duan që dialogu të vazhdojë. Bashkimi Evropian, Parlamenti Evropian e Shtetet e Bashkuara të gjithë po kërkojnë që qeveria e Kosovës të rishqyrtojë vendimin për vendosjen e kësaj takse, sepse ndër arsyet e tjera, kjo është shkelje e marrëveshjes së CEFTA-s dhe po ashtu është shkelje e marrëveshjes së stabilizim asocimit. Andaj, ne nuk besojmë që ky është vendimi i duhur. Pezullimi i taksës sipas pikpamjes sonë do të jetë rruga drejt progresit. Ne kemi qenë shumë të qartë për këtë gjë dhe kemi përsëritur këtë mesazh në këto 2 ditë të takimeve në Prishtinë. Ndërsa i pyetur për çështjen e kufive, McAllister tha se Parlamenti Evropian konsideron që çdo marrëveshje mund të jetë e pranueshme nëse pajtohen të dy palët dhe nëse e njëjta është sipas të drejtës ndërkombëtare. Parlamenti Evropian nënvizon atyren multietnike të Kosovës dhe Serbisë, dhe kjo gjendje multietnike nuk duhet të hidhet poshtë në rajon, duhet të mbrohet. Parlamenti Evropian mbështet dialogun e lehtësuar nga BE për të arritur në një marrëveshje për normalizimin midis Serbisë dhe Kosovës. Parlamenti Evropian konsideron se çdo marrëveshje mund të jetë e pranueshme vetëm nëse për këtë bien dakord në mënyrë të dy anshme, duke marrë parasysh stabilitetin në tërsi në rajon dhe të drejtën ndërkombëtare. Shefi e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Natalia Apostolova, u shpreh se tani është koha që dialogu të vazhdojë. Fryma e marrëveshjes së stabilizim asociimit është shkelur nga taksa 100%. Ne kuptojmë se sa e rëndësishme është për Kosovën dhe cili ka qenë mesazhi politik në rastin e taksës, por tani ka ardhur koha që të merret vendimi i duhur dhe të vazhdohet me temë dialogun. Në anën tjetër, zëvendës kryeministri Enver Hoxha i pohoi se deputetët e Parlamentit Evropian duan që ta shohin pezullimin e taksës si mundësi për vazhdim të dialogut në mes të Kosovës dhe Serbisë. Sa i përket çështjes së liberalizimit të vizave, Hoxha i tha se mund të ketë lajme të mira në verën e këtij viti. Rallëherë i kam pa evropianët më të vendosur që në vitin 2019 të përmbyllet procesi i shtendërtimit të Kosovës me njohje të ndërsjellët. Duan që ta shohin Kosovën që të vazhdon dialogin dhe duan që ta shohin pezullimin e taksës si mundësi për të vazhduar dialogun në mes të dy vendeve. Liberalizimi i vizave dhe e fitova një përshtypje që pas zgjedhjeve të Bashkimit Evropian në maj të 2019-s mund të krijohet një rrethon e re në verë të 2019-s që të merret një vendim pozitiv. Kryetari i Komitetit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian, David McAllister, rithekësoi se Kosova ka përmbushur kriteret për liberalizimin e vizave, tha se disa shtete ende ngurojnë të miratojnë lëvizjen e lirë për kosovarët, duke shtuar se do të punojnë për vendim pozitiv.